Kemi një përgjigje nga një njësi tjetër qeverisje e vendore, e cila ndodhet dhe shumë pranë stabilimentit, duke bërë të mundur mos largimin për një distancë të largët nga vatra e infekcionit. Jemi në tratativa, ashtu si kurse e kërkon dhe legislacionin në fuqi, vëndi përcaktohet pikë së pari nga njësit e pushtetit vendor, me përqimin e shërbimit veterinar rajonal dhe agjensive rajonale të mjedisit.